Kjo është paga e Arbrit si opinionisti Big Brother VIP Albania. Opinionisti Arber Hajdari ka bërë një postim lidhur me eksperiencën në Big Brother VIP, ku përshkruan gjithçka, nga pranimi I ftesës deri tek mendimet që ka dhënë lidhur me situata të caktuara. Të nderuar miq, për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet I pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Në 58 orë të vitit që lan pas pranoa ftesën për të qenë pjesë e programit televiziv Big Brother VIP. Nuk ishte e lehtë për mua që gjatë këtyre muajve të ndiqja misionin tim në fundjavë ndryshe dhe gjithashtu këtë program. Mora pjesë sepse së pari doja t'i tregoja shqiptarës se çfarë mendimi kam për shoqërinë, për vlerat qytetare, morale njerëzore, intelektuale dhe besoj se përfaqësoj edhe në tema të ndryshme. Ju faleminderit të gjithëve për komente dhe mesazhet e shumta gjatë gjithë kësaj kohe, ka shkruar Arber Hajdari në postimin e tij. Ndërkohë që një ndjekës I ka lënë një koment dhe ca lek I ke futur në xhep. S'është keq. Imi një herë shumë ishte reagimi I Arbrit I cili thotë se në jetë ka gjëra edhe më të rëndësishëm se paraja. Ju është bërë mendja lek, lek, lek. Arsyet I kam shkruar më lart pse kam shkuar. Nuk kam shkuar për asnjë lloj pagese. Zero. Nuk bëhet çdo gjë për lek në këtë botë, I është kthyer Arber Hajdari komentueses.